Një ditë pas protestave të të rinjve të organizatave të ndryshme civile, Partia Demokratike mblodhi ditën e hënë militantët e saj për të ndalur ndërtimet tek parku i liqenit artificial. Protestat e shumta të shoqërisë civile për të ndalur projektin e Bashkisë së Tiranës për ndërtimin e këndit të lojrave për fëmijë në brendësitë të parkut të liqenit artificial, Partia Demokratike kërkon t'i përdorë për të përfituar kapital politik. Një ditë pas protestave të rinjve të organizatave të ndryshme civile, Partia Demokratike mblodhi ditën e hënë militantët e saj për të ndalur ndërtimet tek parku i liqenit artificial. Partia Demokratike është paqëpërgjese për betonizimin e kryeqytetit sa kryetari aktual i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, por këtë radhë ndodhur në opozitë, ajo kërkon të fitojë besimin e qytetarëve, të zhgënjur aq shumë me abuzimin e majorancës së radhës në pushtet. Eksponentët e Selis Blu, duke folur përpara militantëve të tyre, theksuan se nuk do të lejojnë që Tirana të betonizohet nga pushteti i korruptuar i kryetarit të Bashkisë Erjon Veliaj dhe kryeministrit Edi Rama, ndërsa protestuesit lëshuan vezë dhe perime të ndryshme në drejtim të godinës së bashkisë. Për herë të parë në 25 vite demokracinë këtë vend, është i pari kryetar bashkie që guxon të kafshojë parkun rinia, guxon të hapi rrugën e betonit parkut të liqenit. Nuk e ka bërë askush më parë, s'ka dënjuar dhe s'ka guxuar ta bëjë Edi Rama. I kanë ardhur rrotull parkut të liqenit, por s'kan hyrë asnjëherë brenda. Dhe ky sot guxon ta bëjë këtë gjë. Guxon duke thënë që do të jetë një park lodrash për fëmijë. Por nuk ka se si të jetë park lodrash për fëmijë. Ajo është vetëm një shteg i hapur për betonin e moteshëm, a është një vit demarkacioni deri ku do të shkojnë pallatet e ndërtimet. Qofse do të bëj park lodrash për fëmijë, Tirana ka vende plot, qofse do të bëj park lodrash për fëmijë tek liçeni artificial, ka vende plot ku s'ka pse të presi pem. E filloi me historinë e parkimeve në toksore. E filloi dhe po e pitis me lejet e ndërtimit që po jep në kufit e parkut të liçenit artificial. Ky kryetar bashkie, ky kryetar bashkie që guxon sot të kapshoj dhe të betonizoj mushkrit e vetme që ka qyteti i Tiranës. Ky kryetar bashkie që guxon të 10 fishoj taksat e biznesit vogël. Ky kryetar bashkie që guxon të fusë duart në xhepat e qytetarëve të Tiranës si hajdut në datë 31 dhjetor në darkë kaloi paketën fiskale që do të rëndoj xhepat e çdo qytetari anën mban qytetit dhe anën mban ish komunave të qytetit Tiranës. Jemi sot këtu, gjithë bashkë, si qytetarë të lirë, për t'i thënë dal çdo projekti korruptiv dhe abuziv të kryetarit bashkisë apo dhe të kryeministrit. Park quhet atje ku ka barë dhe pemë, jo atje ku ka beton. Mund të mos jemi me shkollë sa që janë këta, por e kuptojmë shumë mirë që fëmijët tanë janë 100 herë më të shëndetshëm, luajnë 100 herë më mirë atje ku ka barë dhe pemë, jo atje ku i shtrojnë me beton. Kryetari aktuali bashkisë dhe kjo qeveri mund të jenë ndoshta dhe më të mirët në këtë shekull. Por na kushtojnë shtrenjtë, nuk janë për na. Një kryetar bashkie sa do i mirë që tjetë, nuk mund të paguaj me 15 fishim të taksave tona. Është i shtrenjtë, largohu, nuk je për na. Qeveria e cila heq bukën nga goja atyre që nuk e kanë për t'ua dhënë oligarkëve gjoja për t'na shërbyer ne, është e shtrenjtë, nuk e mbajmë dot, të shporet. Nëse sot të rriqemi, ai park atje shumë shpejt do të jetë bërë si komuna Parisit, që dikur ishte e gjitha bardh, tullën e parë atje vendosi Edi Rama. Të mos bëjmë një komunë të re Parisit tek parku i liçenit. Pas thirrjeve të deputetëve të Partisë Demokratike, militantët ju drejtuan parkut të liçenit artificial, duke përshkruar bulevardin Dëshmorët e Kombit. Pas mbërritjes në vendin e ndërtimit të filluar nga Bashkia e Tiranës, protestuesit nisën të përplasen me policinë duke hequr murin me tela rrethues. Ndryshe nga dita e diel kur forcat policore goditën protestuesit dhe shoqërisë civile, midis tyre edhe një grua, ndaj militantëve të opozitës, ato nuk bën as pak rezistencë. Protestuesit mbollën fidan në vendin e rrethuar nga Bashkia e Tiranës në sheh kundërshtimin ndaj prerjes së pemëve dhe projektit për ndërtimin e këndit të lojrave për fëmijë.
Të drejtuar nga deputetët e Selis Blu që jepnin udhëzimet përkatëse, protestuesit shembën një nga një muret me tela rrethues, ndërsa ju avitën edhe ekskavatorit të punimeve në këtë park për ta shembur, por në pamundësi për ta bërë një gjë të tillë, ata dëmtuan objektin duke e goditur atë me mjete të ndryshme. Vandalizmi protestuesve të opozitës nuk u ndal me kaq. Ata dëmtuan dhe shembën një objekt të ruajtjes së materialeve të ndërtimit të projektit të sapo filluar. Në rrëzime sipër të objektit, një qytetar u bën me dije protestuesve se po dëmtonin objekte që janë bler me taksat e qytetarëve të Tiranës. Protestuesit reagojnë duke ushtruar dhunë mbi tjetrin, ndërsa policia vetëm sa vëzhgon në heshtje. Më pas protestuesit e Partisë Demokratike u larguan në drejtim të Bashkisë së Tiranës, aty ku e nisën që në mëngjes protestën, duke i dërguar muret me tela rrethues në dyert e institucionit të bashkisë. Bashkia nga ana e saj thotë se nuk ka ndërmend të tërhiqet nga projekti. Shoqëria civile dhe qytetarët e Tiranës kanë premtuar se nuk do të ndalin protestat për të mbrojtur parkun, edhe pse opozita kërkon ta përdorë kauzën e tyre për qëllimet e saj politike.